Ende as një gjurmë nga trupi i Pajeti 49 vjeçari që u rrëmbye më 17 janar në rrugën London në Kamëz. Grupi hetimor është duke kërkuar në zonat ku mund të jetë hedhur trupi i viktimës. Në ditën e pestë ata kanë krehur pothuajse të gjitha vendet. Hetuesit janë përqendruar në zonën e Romanatit dhe në Maskuri, por ende nuk është pikësuar asnjë detaj. E megjithatë, nuk mungojnë as momentet e shpresës apo gjurmë që të çojnë në dyshime të arsyeshme se aksioni përfundoi. Aktualisht kërkimet vazhdojnë sërish në zonat e pyllëzuara në afërsi të kompleksit Golden. Nga ana tjetër, policia ka shpallur në kërkim 10 persona, ndërsa 5 të lënët në burg tashmë pritet të hedhin më shumë dritë mbi ngjarjen. Janë prej nga urrëmbyë 14 ditë më parë nga persona të cilët kishin konflikt për esape droge me vëllain e tij në Angli, Astrid Prengën. Por osi si rëmbimi të tij mendohet të jetë Dritane Rexhepaj, një shqiptar që vuan dënimin në një burg në Ekuador. Të përfshir janë edhe persona të tjerë, mes të cilëve edhe Genti Andoçi, një biznesmen i njohur në zonën e Shkodrës, ndërsa si zbatues të urdhit të ardhur për rëmbimin e Jan Prengës, ishte Altin Hajri, pronari i Golden Resort në Xhavzotaj, tashmë i shpallur në kërkim nga policia.